Donë se kontrata është nënshkruar prej vitit 2017, rruga Ibrahim Ademi ende nuk ka përfunduar. Si rjedhojt, qytetarët e bizneset afër kësaj rruge, po kanë vështirësi në qarkullim. Kenan Gashi nga Avonet, përgjegjësinë ka kaluar ministris duke thënë se ka bllokuar tërë këtë projekt, por jo vetëm. Që dy vite, apo me thonë drejtën prej kus me të cilën ordja e pushtetit të vetëvendosjes në nivel qendror, jo vetëm kja rrugë që ka pas neglijencë në kryerjen apo përfundimin e projektit, por në të gjitha territorin e Republikës Kosovës, në veçanti edhe të Ferizojt, kemi disa prej projektit që kanë pas pengesa apo mos në realizim, duke i penguar në procedurat e zotimit të mjetë financiare, apo drejtin e përfshirin e direkte të projektit në ato që duhet të realizone. E para, që është shumë rëndësishme të theksohet, ju e keni këtë rrugë që ka qenë me vite tëra në një gjendje të tillë, edhe për shkak përgjegjësisë që ministria nuk ka lijuar të përfundojë sa më parë këtë projekt, përderisa është çështje e diskutueshme në aspektin që e ka të bëjë apo që ka të bëjë drejt për nga ministria e infrastrukturës, apo në këtë rast ka ministria e mjedisit, planifikimit absolut dhe infrastrukturës. Menaxheri i projektit nga kompania e kontraktuar për të kryer punimet, Liridon Sulejmani, ka treguar se mos përcaktimi i menaxherit nga ministria fillimisht ka ndalur punimet, më pas rreshjet dhe kushtet në teren. Kontrata është lidhur në nëntor të vitit 2017, mirë po mos caktimi i menaxherit projektit nga ona ministrisë ka bërë që deri në vitin 2020 na mos mja fillu punimet. Në vitin 2020 ja kemi fillu punimet mbas projektit. Projekti është kanë në mos përpërshmëri me situatën të teren, është bo revidimi projekt në vitin 2021, atër kanë fillu punimet, janë dërprej prap shkoko i shpronësime, kanë fillu në vitin 2022 pak është punu, dhe të ashtë kanë fillu, dhe me thonë me intensitet, shto në vitin 2023. Në bos projekti të revidu. Kanë diku spori kushtet atmosferike që kini po dhe jo vetë edhe qëtëtorë të që shëshuhin, edhe kanë diku projekti dhe riso është aprovu për ministrijes, diso probleme mujrat atmosferik që shien në anën e djohtë rrugës, edhe kanalizimet fekale që kemi bërë kërkesa të në komunë dhe në ministri për zhvendosin e tërmi, për dhe sa dasë një përgjithi se kemi morë ande. Ndërsa granitë zeqire që përfaqëson një nga bizneset që operon në këtë zonë, ka thënë se ngritja nivelit në 60 cm e ka dëmtuar këtë biznes. Ngritja asfaltit, do me thonë prej asfaltit aktual në bi 60 cm, në dëmton neve për qasjen maspore të klientat e tunë, kemi bo një investim bi 1 milion euro, edhe kemi bi 20 punësun, edhe kam në dëmtu ekstrem shumë. Vetëm ngritja është në dëmtu, për regulimin e rrugës jemi në regull. Por për kundër të gjithve, një kalimtar i rastit ka thënë se nuk po has në vështirësi sa po kalon këtë. O, jo, se do të me maru këtë rrugë dikush. Mira, vish në të punojnë, për marak, e shtrujnë asfalt, bojnë rreth, cele, për marak. Si pas kompanisë cila po kryen punimet, pritet që shtresa e para asfaltit të vendose gjatë javës ardhshme.